A shkrihen marrëdhëniet Rama Kurti në këto momente që flasim tani që edhe tre policët u liruan? A ka takim tani? A mund ta presim? Jo, se besoj se këta kishin problemin paraprakisht. Pra, problemi ka fillu kur ideja e Ramës për politikën e Kurtit në raport me ndërkombëtarët është se po bën gabim dhe ai ka dashur një takim në format më të ngushtë e jo me Severive që të diskutohet si që ka thënë ose ta bindaj Kurti nëse Kurti ta bindaj atë që më pas të kenë një qëndrim të përbashkët. Po gjithsesi unë e shoh pak për te të dyve. Unë personalisht... Në ke qardur ishte zveçta, e dëgjove si tha, jemi të zhgënjur, tha se ishim përgatitur për atë takim. Unë të pak të në tha se ministri i brëndshëm që e kam agendën full, pra totalisht i zën, po e prisja atë takim. Po e zveçla dhe duke shtu si person më pak politik, plus është kjo linja e vjetërve të vendosje që e kanë dashur bashkimin kombëtar, kështu që e zveçla duhet jetë nga ata ministrat që i pengën në raporti sa do i acarum me Ramën e me Shqipërinë. Po unë besoj që është shumë, kurse ka deputetë ose ministra qeverisë që janë jashtëzakonisht tash për madje deri atje sa Rama punon për Serbinë.